Google publikoi një seri mjetësh të inteligjencës artificiale për emailin e tij, bashkëpunimin dhe softuerin cloud si reagim ndaj Microsoft disa ditë përpara se rivali i tij të bëjë një njoftim të ngjashëm. Në një ripërsëritje të duelit të muajit të kaluar për chatbotin me gigantet e teknologjisë Alphabet, kompania më e Google prezantoi një shkop magjik për softuerin e tij të njohur Google Docs, që mund të hartojë një blog marketingu, plan trajnimi ose tekst tjetër. Microsoft ndërkohë ka paralajmëruar një prezantim të ngjashëm për të njëjtën 16 marsit, duke thënë se po rishpik produktivitetin me inteligjencën artificiale. Për pak kohë pritet që të shfaqë procesorin e tij konkurues Word. Alphabet tha gjithashtu se inteligjenca artificiale e saj do të jetë në gjendje të përmbledh temat e mesazheve në Gmail, të krijojë prezantime me diapozitiv, të personalizojë kontaktin me klientët dhe të mbajë shënime takimesh si pjesë e përmirësimit të saj në Google Workspace, një grup produktesh me miliarda përdorues me llogari falas dhe me pagesë. Përparimet pasqyrojnë se si ChatGPT ka nxitur një garë në Silicon Valley për të prodhuar sa më shumë produkte me të ashtoquajturën AI gjeneruese, e cila mëson nga të dhënat e kaluara se si të krijojë përsëri përmbajtje. Microsoft, Alphabet dhe kolegët po investojnë miliarda dollar për të ndërtuar dhe vënë në përdorim teknologjinë, duke shpresuar se të ardhurat që ata fitojnë nga përshpejtimi i shkrimit dhe detyrave krijuese për punonjësit e zyrës do të jenë më të shumta se kostot e këtyre projekteve. Google tha se klientët mund të rregullojnë modelin e tij inteligjencës artificiale me të dhënat e tyre, duke i mbajtur informacionet dhe përfitimet në pronësi. Google tregoi se si një biznes imagjinar mobilesh mund të ndërtonte chatbot më të mirë për shërbimin ndaj klientit, të aftë për të gjeneruar imazhe si dhe tekst, si për të treguar se si do të dukej një qen korxhi në një karrige moderne të mesit të shekullit. Chatbot mund të integrohet me një sistem pagesash në mënyrë që një blerës të mund të blej karriken. Google synon që inteligjenca artificiale të transformoj punën e tregtarëve, avokatëve, shkencëtarëve dhe mësuesve.